Forcimi i lekut në kursin e këmbimit përball euros dhe dollarit është ndikuar nga rritja e eksporteve dhe turizmit. Këtë arsye ka dhënë guvernatori Gent Seiko në Komisionin e Ekonomisë, pas pyetjeve që kanë bërë disa deputet për zhvlerësimin e valutës së huaj. Forcimi i kursit të këmbimit ka ardhur nga përmirësimet strukturore, nga përmirësimi i bilancit tregtar të Shqipërisë si pasojë rritjes ekonomike, kryesisht turizmit, përmirësimi të eksporteve shqiptare me bazë turizmin. Rënja e euros ka pasur ndikime të dyanshme në tregun ton, duke favorizuar importuesit apo qeverinë në pagesat e borxhit të jashtëm, sikundër ka vënë në vështirësi eksportuesit dhe punonjësit që marrin pagat në euro. Shqipëria ka zgjedhur këtë regjim dhe ky është dhe regjimi që rekomandon Fondi Monetar, Banka Botërore dhe Bashkimi Evropian, Komisioni Evropian në mënyrë që të përballen krizat me të cilat Shqipëria është përballur dhe deri më sot ky kurs këmbimi ka qenë një amortizues automatik. Euro po këmbet këtë periudhë pra nivelit të 100 lekësh, ndërsa dollari ka zbritur në 92 lekë. Këto kuota janë në nivelet më të ulta historike në tregun shqiptar të këmbimit valutor.